Autoriteti Aviacionit Civili ka hequr kompanisë ajrore Albania Airlines të drejtën për të fluturuar. Lajmin e ka konfirmuar vetë kompania e cila në një deklaratë shprehet se vendimi për të revokuar certifikatën e operimit ajror është i padrejtë. Kjo nuk kupton bllokimin e operimit të kompanisë në një mënyrë të padrejtë, duke sjellë si pasojë anullimin e fluturimeve. Heqja e kësaj certifikate bie në kundërshtim me vendimin e marrë nga kjo drejtori 4 muaj më parë, në 25 korrik të vitit 2011, ku pas prezencës së vazhdueshme të auditit nga autoritetet nacionale të aviacionit civil shqiptar, si dhe auditorëve ndërkombëtar të nënkontraktuar nga ky autoritet, kompania Albanian Airlines kaloi me sukses këtë kontroll dhe rinovoi certifikatën e operimit ajror për 15 muaj, afati maksimal i mundshëm. Më tej krerët e Albania Airlines thonë se vendimi është një shprehje e qartë e interesave klienteliste dhe konkurrencës së padrejtë. Forma dhe përmbajtja e kësaj letre sipas kompanisë është abuzive dhe sjell pasoja të pariparueshme të karakterit ekonomik dhe social. Shoqëria ka lajmëruar gjithashtu se do të ndjek të gjitha rrugët ligjore për të mbrojtur. Ndërkohë Vision Plus u interesua të merrte një sqarim nga Autoriteti Aviacionit Civil për arsyet e heqjes së lejes, por nga ky institucion nuk pati asnjë reagim. Kompania Albania Airlines aktualisht është në pronësi të Ali Efsen, ku i fundit është arrestuar pak më parë në Spanjë, i akuzuar për pastrim parash. Ai u kap së bashku me një biznesmen egjiptian të quajtur Hussein Salem, i cili ishte një nga njerëzit më të afërt të ish presidentit egjiptian Hosni Mubarak. Këta dy të fundit mbashin në vëzhgim për spekulime financiare. Dyshimet në atë kohë u fokusuan tek fakti se Efsen kishte siguruar kalimin përmes kompanisë së tij të parave, të fituara në këtë rrugë drejt Egjiptit.